hitet më të mëdha kanë qenë të akordet vetë Kosovës. Domethënë nuk ka nevojë ta gënjejmë veten as asken tjetër. Po pse tha dikush që ishte Jugosllav atëherë? E ka thënë dikush? Po, po. Se unë nuk e di. Vjet do deklarata e kam dëgjuar të tilla, po s'po komentoj më shumë. 96-ën ti ke marrë vendin e dytë me Mirin. Unë kam marrë tretën me Arieta Dacin, edhe një shpërblim të kompozitorëve, edhe beson për herë të parë është tregu që për tri vota ka fitu Naim Krasniqi një kangë e ti 96-ën. Shpërblimi e publikut, se Zambaku i Prizrenit është shmimi më i madhë. Po, trashtu, e tash, aty të kujtohet kërë ke cu moti gjatë kohës juristë, po, që u presh krejt koha. Po, filloj gati me rashi. Da, jo, bike bubullime, se nuk prish skenografia, më thetë tash, e nejtë. Edhe mirë, edhe me Zambaku më vazhdova pas luftë. Unë dhe Miria kemi këndu kongën e Fikrim e Emrës, që e përshëndesim shumë. Jo, Fikrim e shumë në përshëndet, mo, e gjem. Fikrim e shumë, gjithë pasë, dhe e kam pasë mikë të mirë. Kështu në për festivale, po, ti në vazhdimësi edhe ke këndu edhe ke regjistru kongë, ke incizu kongë. Ka pa. Ku e ke gjetë vetën më shumë, në të Zbavicja, apo të Popullorja? Valla, të dyat paralel. Të dyat paralel. Po, rock verzion ke këndu ndër njerë? Kënga shpirtin ta kam dhanë. Këtu që dëgjuam në fillim? Për herë të parë në ndonjë TV e kam emitu kështu, si klip ka dalë, po në televizion nuk e di, nuk besoj që kam këndu. Ashtë hera parë në Odeon? Po. Për këtë këngë, krejt fajt i ka Skender Sadiku, shokojmë i zemrët, shokojmë... Që po hjek tash në një të vizë gëriut. Po edhe po është patësor, pozitiv dhe gjithmonë jep mesajet paqës. Aja ka ba shqiprimin e këngës. Aja ka marrë lejën të Allen Slavica, se kjo është këngë kroate, Dausam ti dushu, shpirtin ta kam dhënë, këngë që ka kompozuar Arbreqi Arsen Dedic. Arsen Dedic, e din Arsen Dedic. Arsen është Arbresh? Po, aja pas ka thënë, pa të tonë duket Muhammed Sadiku, profesorit, diçka kështu, pa aja ka qenë vonë këtu pak paravdekës në Kosovë. Edhe Allen Slavica në latë, në dhatë të drejten, sepse Arsen Dedic... Dhe kjo këngë është... Dhe kjo këngë është këndu dhe ka orkestru, po, e ka orkestru Edan Ramadani. Miku im shumë i zemë, i dashtun, dhe në em, do të them, Edoni, birim, e ka emrin përshka këtë ti, se kemi bërë shumë muzikë me Edonin, edhe unë kam dashtë shumë që Edoni... A përshka këtë Edoni, djalitja vure emrin Edon? Mati, vitin 2003. Ke kompozu kongë, a e din sa kongë ke kompozu e kështu në tërë? Me edhe për të tjerët, edhe për vete, mund të thuët, nuk jam nej kompozitori madhë, unë e njëtë, ta akordet e gjithat, se piano kam pas prej vitit 1983 pianino në shpe, nuk u bëra pianist, po i bisa për vete. Do më thonë, 10 vjeqarë veç filove me piano. Po ma kam le, babaj, Petrofin. Petrofin, në shtëpje kishe pianino. Po, shpe, një trovici. E ke akoma shpëtëri? Jo, fatbarësisht e kemi largu mas luft, e ka shpëtu, po e kemi shqit. E pse fatbarësisht? Fatbarësisht e kam mujt me marë. A kanë... Si banesën, si gjithat që na i marë në nëjmë. Kompozimi dikon nga 20, tjem korekt, 20-25. Nga 20-25, kështë i kompozon? Ullesh në piano? Kam një sind vogël, edhe me tekst. Edhe tekste shkryjnë ma shumë nëjmë. Tekste shkryjnë ma shumë? Po. Ke shumë tekste? Më një logaritë, po. Kam jo shumë, ja, në asë një mënyrë. Bile një tekstimi në Showfest 2003 shpërblyrë me shpërblimin teksti më i mirë. Kënë kam më thuaj. Shofi Suleman Men, ka të në festival të një. A me Zambakat, të themve se harëni se përthojnë këta përpërsëritësh, Zambakat Prizrenit kanë fitu në 2000, 2002, 2004, Zambakat shpërblim me publiku. A, për kjo është të ka duartë të një të shpërë. 2006, e kam marë një mirë njohje nga Zambakat Prizrenit, se pas qenë kam një prej atyre që pas në dhënë kontribut. Kënë dhënë kontribut. Okej, le tjetë kështu. Dhe Rëshat Randëbrava me organizatorët, me themelus, është një nagimi ata kadriskeje në nuk e di tjerë, e kam fut këngën time një këngë për ty, që është kompozuar nga unë tekst dhe melodie dhe kam këndua dhe kam fitu në 2002. E që bën? E kam fut në CD-n e artë të Zambakut Prizrenit. Po, kjo është nderi malë që më është bërë. Po, të ndurë shumë, absolutisht. E që bën, për shambull? Ka bën. E që bën? O, sa zjarë që kam në shpirt, këtë këngë ty ta dhuroj, por se zemra nuk mjafton të tregoj sa dashuroj, por se kënga nuk mjafton të tregoj sa të dashuroj. E qështë? E, bukur shumë.
Ka shumë vite që drejton, sa vite të bënd që drejton emision në Radio Kosovë? Në mediat ndryshme. Ku ke fillu të vërtet për herë parë? Në Radio Mitrovicë. Po, po. Me datën? 28 nëntor 1999. Në ditët e lirisë. Po, po, në ditën e flamurit. Në ditën e dalin këtu që këse, ditë lindës Adem Jasharit e krejt këto, e zgjodhëm këtë simbolik në emë, se ishim të gatshëm ne të fillojmë edhe më 27, ka fundi ditës. Po e zgjodhëm me, dhe më dhe me Skender Sadikun, që përmenda në Spahiu, në tjerë që kemi qenë aty, edhe lam mas 12 vele të bëhet 28-it. Këta simbolike në bukur dhe krejt, edhe disa në një dhëmë tjetër, në një dhëmë, se pa nëjse vogën, apo njët, po, njës jam e në tërë, miro. Edhe une, thash atëherë, atë botë, në thëtë, ju fitet Radio Mitrovica juaj, që haq kohë keni pritur, në valet 99.9 MHz. Në dhënë, kjo ka qenë. Pastaj kam punuar, falemderit. Pastaj kam punuar në dy media në Prizren, se kemi jetu pak edhe aty, në Radio Helix dhe Radio Besa, dhe prej 11 marsit të vitit 2002, e dhe i sot është kismet, punoj në Radio Kosovë. Në Radio Kosovë. Kosovë në Njebile. Do më thonë janë 25 vjetë mira në media. Po. Në media. Mile, kam dëshirë ta shënoj si vjetë një jubile, se për herë pare për mene edhe këtët e ju. Në kam dëshirë një video të mirë ta bëja, diçka. Ku e di unë qka? Po diçka. Diçka do të bëhet. Një minutës, jo ma shumë, dhe më dhe, jo më të rritu njerët, jo, marë nëjë. Zdo më në bajti mbrami? Jo, marë nëjë. Ti ke këndu në për lokalet në Mitrovicë në cilat vite, ke këndu shumë? Ke këndu shumë, edhe para dhe mas luftës, para luftës shumë, edhe mas luftës, për e përmenda e donin dhe me e donin shumë, me Halil Mri për ndjallë në Agjës, me Hakimi Sinin, para luftës këto krejt, me Halilin edhe mas luftës. Halili që është i thash para do dite për me, zdi, ati sa ka zonë e mirë, po s'ka këndu shumë, që e gjallë agjës. E ma dhe me Edonin për klasë 7 fillore ka fillu me mu, me një Sint Roland dhe ka pas 96, edhe është një gjallë, jo veç muzicien të i mirë i dëshmuar kjo dihet, por një karakter që pavarësisht famës e madhe të ti, asë një milimetrë nuk ka ndryshuar nga karakteri i ti dhe zemërbardësia e ti, si gjithë familja e ti. Kangë, festivale, tekste, mbrëmje, koncerte. Edhe gjallë, nëjmë. Edhe gjallë. Njeri shumë i fortë, edhe gjallë. Asa. Dhe të jetë, ke pas kohë dhe me i bënja 2 fëmi. Po, dhe? Po, ha? Po, po. E doni, i mush 21, edhe valza është në vitin arshëm, i mush 19 vjetë. E që i përqafoj, me i duat të klasën të. E ata s'kanë dëshirë me dalë media, parë, absolutisht. A s'kanë dëshirë parë? Ja. Nasë një mënyrë. Ja, nasë një mënyrë. Me gjitha të të rjetën, familja, mështetja, më e fuqishme. Harova të temë se jam aktori parë i Verbër, që kam interpretuar në ndo një videofilm. Aktori i parë. I Verbër, që kam interpretuar në ndo një film. Se mas të luft e ka lujtë edhe Indjeri Behar Kryziu të kushpiti ndronjë. Në cilin film të një lujtë, mentor? Kam ka ndosë shumë interesant. Unë me gjallin vlaj, ti jam shok besimin, ti ki vlaj, edhe i ka naim, edhe ti ki vlaj besim, edhe ta jenë që është naim e besim. Besimi që është najti gjenialë. Qaj, me dizajnë me, me dizajnë, me montazë, me 3D-a, me... E tash, u martuaj, edhe unë përkëndoj. A gjësa dem, djesë pas, i pëlqej shumë që shpëkëndoj unë. Ne, se? Edhe thotë kam e ta bu një rol. Kubre, thot një përpal të përpapajnë të imbolë. A ishte film kult në ima të herë, për atë kohë, në të vitët tona të okupimit. Do të thotë, unë, a thotë do të këndosh edhe do të interpretosh. Dhe unë këndova dhe interpretova në pjesën e 4 të filmit një pal të përpapajnë të imbolë, ku leve që unë nuk e mora shumë seriosisht, bile edhe më ka pagu mirë, dhe më thëmë asë që këmë kryu. Se onë nuk e mora, dhe shë Adem Mikulovci i madhë. A, edhe i disiplinumë edhe pëntori i madhë. Para luftës, kure bëri pjesën e parë, kemi qeni një turne në për Evropë bashkë, edhe e kemi shiku bashkë në autobus, bashkë me Ademi. Me ato kasetë, po të gjithë ata që kemi qeni në autobus, kemi qajtë fillim barim të filmit. Sot, kure të gjaj në herë atë film, në qysh, kam ato emocionet. Absolutisht. Ka shumë tash, shumë plot njerës që zjetojnë më, që lujnë atë film. Edhe aktrim, a keme ndunë politikë me ujnë granu se? Unë e në politikë, jo, k
Kështu me shako, kam një parti, po s'po e përmendi këtu. Nuk do ta përmendi. Ja, ja. Cilën e ke? Cilën? Që kam formu vetë. Cilën? Jo. Ja, ja, nuk të rëgaj, dhe tjetë e një. Edhe kush është kryetar, edhe kush është kryetar. Unë e kryetar i përjetëshëm. E sekretar kush është? Sekretar i përjetëshëm. E di që Bekim Bislimi është sekretar. Ja, sështaj, ja, një Bekim tjetër, po mjafton me ka. A mjafton me ka.